Shumë ku nuk e kemi. Korça po thotë në zgjedhje s'shkojmë. Nuk shkohet në zgjedhje për shkak se janë dy çështje të rëndësishme. E para, a do t'i fton para se me bo qeverinë parti tjera, apo do t'i fton A po sheh pra? Në bisedime pas krijimit të qeverisë. Janë dy. Variabël e krijove të varur me njëherë, e dikun varet që ajo. Mirë. Në qoftë se, në qoftë se i thret para se me bo qeverinë, atëherë mund të ketë edhe ndonjë koalicion që ne nuk mujmë me ditë se qysh. Mund të ketë, mund të po, ketë. Po, në qoftë se jo, atëherë jem tu folë për një momentum tjetër. Ilir, e ki sigur, ja ka me bo vetë. Jo, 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 jam tu folë për diçka tjetër. Jo, jo, ma jo, veç mi u përgjigj vetë. Ka drejtë se dy opsione, dy opsione. Jo, është edhe një opsion tjetër, sepse jemi me një momentum tjetër. Në pas zgjedhjeve të kalume, e kemi pas një LDK të përbashkët, të cilët kanë vendos a me hy në koalicion, a jo kur ju është ofru me hy në qeveri. Për momentin nuk e kemi situatën e njëjtë, sepse ekziston mundësia që një grup mund të jetë për dhe një grup mund të jetë kundër. Tash qaj që është për, në qoftë se arrin, edhe me ndonjë votë tjetër me e bo presidentin atëherë, ata mujnë me hy, dhe kjo pjesa tjetër jetë opozitë. Unë e pi kthehna Krenarit që tha ma herët një fjalë shumë me rëndësi.